Luis Ailey dhe Kiara Tito kanë treguar gjithë rendishme se tashmë kanë udhëtuar të dy së bashku pa lunën me vete. Ato kanë treguar se të udhëtojnë së bashku gjë më e bukur që një çift mund të bëjë pas martesës dhe fakti që bëhen me fëmijë. Duhet shijuar edhe afërmitetin në çift, por edhe familje. Ai ka treguar gjithmonë se Kiara është personal. Ai ka treguar gjithmonë se Kiara vazhdon të mbetet mbështetja ime e madhe dhe personi më i veçantë që Zoti ka çuar në jetën e tij. Gjithashtu ka treguar se tashmë familja e tyre do të vazhdojë të zgjerohet edhe planet për një fëmijë të dytë janë shumë të shpejta.